Imigracioni ishte në fokusin kryesor të konferencës për shtyp të presidentit Joe Biden e para që kur ai mori postin. Presidenti hodhi poshtë perceptimin se ai shihet si i butë në këtë çështje, duke nxitur kështu një shtim të numrit të migrantëve të Amerikës Qendrore që kalojnë kufirin në Shtetet e Bashkuara nga Meksika. That's why they're coming because no. Kjo është arsyeja pse ata po vinë, sepse e dinë që un jam njëri i mirë. E vërteta është se asgjë nuk ka ndryshuar. Ka patur 28% rritje të numrit fëmijëve që kanë kaluar kufirin në administratën time, krahasuar me 31% në vitin 2019 para pandemisë në administratën e Trumpit. In the Trump administration. Më parë këtë javë, presidenti Biden emëroi nën presidenten Kamala Harris për të udhëquar përpjekjet dhe për të adresuar shkaqet kryesore të valës së migrantëve. Në frontin e politikës së jashtme, presidenti njoftoi se Shtetet e Bashkuara nuk ka gjasat përmbushin afatin e 1 majit për të tërhequr trupat amerikane nga Afganistani. Ai nuk ofroi një afat të prerë kohor. How and in what circumstances do we... Si dhe në çfarë thanash mund ta përmbushim atë marrëveshje që u bën nga presidenti Trump për t'u larguar sipas disa kushteve që duket se nuk mund të realizoheshin qysh në fillim, por ne nuk do të qëndrojmë shumë gjatë. But we are not staying a long time. Me përkeqësimin e konfliktit afgan në vitet e fundit, njoftimi nuk ishte i papritur për disa vëzhgues. But the fact was that when the Biden administration... Fakti është se derisa erdhi administrata e Bidenit, nuk ishim bërë asnjë përparim si në aspektin e përfundimit të luftimeve, të cilat janë bërë më intensive, ashtu edhe në aspektin e procesit paqes. Aspect of the peace process. Udhëheqësi amerikan u ndal gjithashtu në lëshimin e fundit të dy raketave balistike me rrezet shkurtë të veprimit nga Korea e Veriut në brigjet e saj lindore, duke e quajtur këtë një shkelje të rezolutës Kombeve të Bashkuara. Do të përgjigjemi. Nëse ata vendosin të përshkallëzojnë situatën, ne do të përgjigjemi në përputhje me rrethanat, por unë jam gjithashtu i përgatitur për një lloj diplomacie. For some form of diplomacy. Presidenti Biden tha gjithashtu se ai do të punojë me aleatët për të këmbgulur që homologu i tij kinez, Xi Jinping, të respektojë rregullat ndërkombëtare. Unë i kam thënë personalisht atij në disa raste se ne nuk kërkojmë konfrontim, megjithëse e dim që do të ketë konkurrencë të ashpër. I thought his discussion of China. Mendoj se diskutimi i tij për Kinën tregoi se do të ketë një zhvendosje, duke u larguar nga thjesht përballja në tregti dhe investimet ushtarake në një lloj marrëdhënie që mund të kufizojë konkurrencën me Kinën. Bound the competition. Presidenti njoftoi gjithashtu se do të dyfishonte objektivin e tij të vaksinimeve në 200 milion doza në 100 ditët e tij të para, edhe do të kërkoj një mandat të dytë në vitin 2024 me nën presidenten Kamala Harris. Folks, I'm going. Përsëri si partnere.